رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله مالي وقفت على القبور مسلما قبر الحبيب فلم يرد جوابي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ليزة ندرشم في المير سفالم درويم الله عز وجل إتلنا من صيد شتاجرويم كالدف بسم الله سبحانه وتعالى في الله إبادتين Agjerimin ton Allahu Azza wa Jalla ta pranon. Ne inshallah me emrin Allahu Azza wa Jalla do t'i thojmë disa fjalë rreth çasteve të fundit të jetës së muslimanit. Dhe dersin e kaluam apo para dersit të kaluam i kemi thonë disa fjalë rreth vdekjes. Ne inshallah Me emrin Allah të zëgjel Do të flasmi mbi tre musibete Që e pret çdo musliman Para se dale prej kësaj dunjaf Musibeti i par Që na ka paralajmru Allah të zëgjel në Kurani Kerim Dhe që Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam Kërkoj prej Allah të zëgjel Që Allah të jalet son Thamë dhe ndersët e kalu, ishte dhimi e vdekis. Allahu thamë Kurani i Kerim, wa jaet sekratul mauti bil haq, dhalike ma kunte minhu të hit. Ja pra, agonia apo dhimjet e vdekis, janë haq dhe janë të vërteta, që qdo njani ka për ti përjetu ata, Dhalike ma kunte minhu të hit Soher I përpit që t'hik shprej dhekes Soher Ki hik prej rëziqeve të ndryshme Me gjitha ta Allahu Azza wa Jall E ka bon kader që i qdo kush të shion vdheken
dhe t'i përjeton dhimjet e vdekjes, gjithashtu prej musibete që e pret çdo qas dhe çdo moment çdo musliman dhe jo musliman, ash përjetimi apo pamja e melaqes e vdekjes dhe musibeti tret ash përfundimi jetës së kësaj dunjaje. Val, a ka për ta përfundu këtë jetë në vepra që Allahu Azza wa Jall është i kënaqur, apo runa Zot që vdes me një vepër që i dhënon Allahun Azza wa Jall, e pastaj i ringjallet para Allahut Subhanahu wa Taala në atë vepër që Allahu Azza wa Jall është i dhëruar. Për këtë arsye thamë dhe pejgamberi Allahu, apo me pas qenë që dikush nuk i shtrëngohet dhe nuk e përjeton dhimbjet e vdekjes, do t'ju kishte lehtësu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Aisha radhiyallahu anha thot, pasi që e kam pa se çfarë dhimbje ka pas pejgamberi Allahu, tha nuk siguroj dhe nuk garantoj për asken se do ta ketë let. Po ashtu në thot Aisha radiallahu ta'ala na, tha nuk kam va njeri që ka pas dhimje në qastët e vdekjes ma shumë se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këta si e thamë dhe ndërësin e kalu, se së trasmeton Zejd ibn Eslem, trasmeton dhe tregon nga baba i vetë, i cili thot në kanë nën lajmet dhe në kanë njoftu se nga dhimjet e vdekjes nuk ka mundësi mu përjashtu askush. Pra dhimjet e vdekjes ka mundësi gjithashtu dhe muslimani mi përjetu në manirë që ai prej gjunave mu pasru dhe pozitën që e ka pa Allahu Azze wa Gjell para ta ai me arrit në përmes kësaj të tire dhimi. O Zejd ibn Eslem në ka tregu baba jem se Allahu Azze wa Gjell nëse ka pa që një musliman me qenë lartë në gjennet dhe ai nuk e kam rrin këtë pozit me vepra, tha Allah Azze wa Gjell jashton dhimjet në qastet e fundit të jetës që të arrin pozitën që e ka pas ka Allah Azze wa Gjell aj me qenë. Për këtë arsye Omer ibn Abdulaziz i thonte, s'kam qef vallah me mu lëtësuan dhimjet e vdekjes, e kur e pyetën ata dhe i thanë, pse s'ke dëshirë ti me t'i lecu dhimjet e vdekjes, Omer ibn Abdulaziz u përgjith dhe tha, se tha janë qastet dhe momentet e fundit që Omeri ka mundësi mu pastru prej gjunave. Omer ibn Abdulaziz, ai që e mushi dunjan me drejtësi, kish frik Allahun Azza wa Jall, ndërsa ato që e kanë mush dunjan me padrejtësi dhe dhuzullom, fare s'kanë frik prej Allahut Azza wa Jall. Për ata Hasanul Basri u thot, nuk frikës prej përfundimit të jetë dhe nuk frikët në këtë dunjan vetëm besimtari, ndërsa munafiku gjithë një ashtë i sigur. Omer ibn Abdulaziz, a i cili tha nëse në Bagdad një dele e them kamën, vaj hali për Omer ibn Abdulazizi që shka me dal për Allah Azze wa Gjell, ku Allah ka me i thanën, ja Omer, na të ngritëm të dham pozit dhe hilafet, a me ndove se ketë pozit ta kena dham që ta tim ta mu dëfru, a me ndove se ketë pozit na ta kena dhuru që ti për të ndera me bisedu,
A ki me ndu se ne t'kena bo khalife Qi me qenë ti në ta për gjithmon Edhe mos me pak për gjithsi pse delja Në Bagdad e thaj kamën E Omeri sur ndoj që rruga më jështru Ato ishin të cilët e kishin frikë Allah në zogjel Omer ibn Abdulaziz e takoj Mesleme ibn Abdul Melik Dhe I tha ja Mesleme Baba jot kur pat vdek A e din kush e ka shlu në val Mesleme tha po Tha filani e ka shlu në val Tha kur ka vdek velidi Kush e ka shlu në val Tha filani e ka shlu Tha prandëgjo qka kam dëgju pi qati filani Ajn ka tregu dhe ka thon Kore kena shlu në tok Abdul Melik ibni Mirvani Dhe Walid ibni Abdul Melik Tha une jam gërmuf Me jazgidh njët e qefinit Tha e kam paci Koka dhe fityra E Abdul Melik ibni Mirvanit Dhe velidit Prej ka këbla Juk ish këthi ka shpina Ala pa e mbil varin Pra Omer ibn Abdulaziz I tha ja Mesleme Këshire pra kut vdes Omer ibn Abdulaziz I dhe nëse je gjall Shlojen tok e pasta I shikoj Se a ka qëndru fitira Omerit Ka kibla Apo a këthi ka shpina Nëse ka qëndru ka kibla Falem dronë Allah Azze o gjell Që Allah të metët mi ka fal Dhe gjunat mi ka mbulu A nëse mu ka këthi koka ka shpina Tha lutnu Lutnë Allah Azze o gjell Që ta më shiron dhe ta fal Omeri Mesleme Ibn Abdul Melik Tha vërtet kur vdic Omer ibn Abdulaziz Tha une isha aj që e shlova në val Dhe pas I shokt unë gretën dhe dollën Tha u gërmunca Ta shiqoj se Si ka punt Omer ibn Abdulaziz Tha e pash se Fityrën e kish ka kibla Thash elhamdurillah Pra Allah I dashën musliman Dhimjet e vdekës Në ka tregu për nga meri Allah Me një hadith që e transmiton Bera ibn Azib Kë hadith ashum I gja Mirë po në tregon Qastët e fundit Të kësa jet Për nga meri Allah Tha njeriu Apo besimtari ku t'jet në qastët e fundit Zbrisin me lek prej që eli me fitira të ndryqushme Tha ndryqojnë fitirat e tjere Si kur me qenë në djel Tha ulen pran ati sa I shef sini Edhe vin me veti Një qefin prej gjennetit Dhe një parfim prej gjennetit E pastaj ven me leku I vdekes Ven të koka dhe thot Hej jetu han nefësut tajjibe O ti shpirt mirë Dil se Allah azze o gjell të ka më shiru Dil se Allah ash I knaqër me ti Dhe dil se Allah azze o gjell për ti ka pregadit gjëna Tha aj që ka qenë shpirt mirë Tha ja fillon me dal dhe me rjerë Dhe me piku si që pikojnë pikat e bukallit le Tha del dhe transmitohet edhe tregohet Se knajtësin më të ma Që e përjeton shpirti besimtarin këtë qast Deri sa tha e një rivajet Deri sa banor të gjennet Edhe pasit të hin në gjennet Edhe pasit I përjetojnë të mirat Që Allah I ka pregadit për tonë gjennet Knajtësin që e kanë shiju Qastën dhe moment E dalje së shpirtit se harojnë Tha nëse ash ish frenu Ndërsa nëse a jo musliman Apo a munafik Apo ash më kata Tha vin me lek Me fizionomi të trishtoshme Me fityra të nëzime
ulen prana ti dhe ven me laqe e vdekes në kokë dhe thot ja e jetu han nefsul khabife o ti shpirt keq dil tash se kam baru jeta jo dil se Allah azze o gjell ash idh nëm fat me ti Allah azze o gjell për ti ka pregadit dënim thaten ton shpirti me hik dhe mshefën pastaj morin pëndre me latët dhe imshojnë derisa jam avitojnë trupin dhe jam avitojnë shpirtin edhe pastaj ven me latët vdekës dhe ja shkull shpirtin bashk me qdo damon tha del shpirti keq e mbështjelin me qefin pej zjarmin e parfimosin me parfim të gjenemin e ngritën në qiell dhe prej që elit hedhët në to pa këtë asie kështu nga ka tregu pejgamberi Allah çastët e fundit kësa jetë që çdo njani prej nesh pasi që s'ka mundësi me hiq vdekjes pasi që s'ka mundësi me u largu prej vdekjes nga se Allah u ka thonë Kurani Kerim e i në ma te kuno jo drik komul mau kodër që që jeni vdekja ju ven pas s'keni mundësi me i vdekës edhe nëse i një palatët e fortifikuara vde ven vdekja pa i lip leje mbreti pa i lip leje sundimtari pa mol leje prej rojave pa bot takim dhe termin vden vdekja dhe me laqe vdekës pa qka kse s'ka drin dhe s'ka der që mundët me pengu me laqen e vdekes thot Hasan el Basriu s'ka dit që me laqe e vdekes nuk i vëzhgon dhe nuk i viziton nuk e viziton gjdo shtëpi dhe ishi qon antar të familës dhe ishi qon a i cili e ka ngron riskun e ka përfundu riskun i ka përfundu jetë tha jam me shpirtin me urdin Allah të zogjel tha antar të familjes kod vdese një antar i familjes tha jam isin me qar tha shkon me laqe e vdejt nalet e dera e kap dorzën e derës dhe i tha a keni mundësi me mdëgju i kam vetëm di fjal me ja thon tha i tha ojo njerë tha vallat riskin one nuk e ja kam ngron a janë dvet që furnizimin dhe riskun e kam ngron vallam jetën one s'ja kam grabit dhe s'ja kam vjet aj ash i cili e ka përjetu dhe ka ardhu tha vallam one nuk i kam grabit ati as njësën atë që i ka pos me ngron e ka përfundu dhe ato ditë që i ka pasën me jetu, ajvet i ka jetu. Tha po mosu bani me rak, se une për gjdo ditë dhe katri her, gjdo njani prej jush, që e hanë riskon dhe në baron jetën, tha unë, jam arë shpirtin njën nga një, me rëndësi asë një se leon për e mo. Tha vallagi, tha Hasan el Basri, me pa me laqen e vdekë, dhe me ndëgju fjallët që i thot dhe me përjetu dhe me i koptu qka i thot tha e kishin harru të vdekurin ja kishin nis me qajt për vetën e tërë për këtë asie dhimjet e vdekës që i ka përjetu për nga meri Allah dhe ka kërku prej Allah azze o gjell që Allah që aletson dhe ne kërkojmë prej Allah azze o gjell që Allah o të në i lecon, ndëgjë me vëmendje, që ka thot Ibni Kaimi, Rahim e Allah, fati o njeri, për desa je i for, i fuqish, i e gjaliri, dhe vend që i tani që i sash aq i fuqishë, të mashtron, të lajthit dhe devijon, gjuhën tane, ta pengon me përmenë Allah, zemrën tane, ta shmon prej rrugës Allah, gjimtirët e tua nuk të lejon që me adhuru Allah në zëvëgjel, fa qka me ndonë kërë ishën shtratin e vdek, atë fuqi që e ki pasë,
nuk e ke ma. Atë kuve që e ki pas, nuk e ke ma. Jo vi shkaq. Tha po shejtani mledh parin e vet. Dhe e shrizon fuqin maksimale për shkak se arasti fund. Dhe i thot shokve të vet. Jep janë i zorë. Mundonu se kemi vetëm një qast. Sit na hi ke masën e shtim do. Thajmë një kajmë. Tha ti ki qenë i fuqishëm, shejtani ka qenë i dopt t'ka mund, t'ka bashtru, t'ka lajti. Shka me ndonë kur t'ishe ti dopt, e ajo është i fuqishë. Aloma kollan, e ka aloma letë. Për këtë arsije në këtë moment, këtë qasë, për kanë ke nevoj. Ke nevoj me të forcu Allahu Azza wa Jall. Allahu ka shprej dëshirë. Me knajtësi dhe vullnet që ti me të forcu dhe ti me fitu bete. Ka thonë Allah në Koran i Kerim, ju thebitullahu ledhine amenu bil kaulit thebiti fil hajatit dunja. Allah azze o gjem i përqendron, i forcon, kan i forcon ato që kanë besu me gjumë. Ka thonë la ilaha illallah, kanë bon qëllime shpesh, ka thonë kanë besu me gju dhe kanë vepru me vejt. Ko i përvërësor, qëfar qashtë e qëfar moment, tha ku janë mazor, ku janë mazor, tha fil hajatit dunjan, dunjan, qashtët e fundit të dunjan, wa fil akhira dhe në akhira, do me thonë në va, wa ju dhillullahu, e dhalimin. Allahu nuk jam mundëson me gjendru zullum kjo. Jam të fuqishëm, ushtrojmë fort, miskujt i kanë të mëdhoj. Me gjitha ta s'kan mundësi me gjendru në këtë qas. Allahu azza wa jall tha, jo dillu Allahu dhalimin, wa jafalu Allah ma jesha. Allahu azza wa jall i lajthit, i hum ato që i kanë qenë mizor, ato që i kanë qenë zullum qa, ato që i kanë qenë padrej, ato që i kanë haru Allah, Allah azze wa gjell, në raste më kritike, i haron ata. Për këtë arsije, sa njerëz ju ka thonë, para se me vdek se asunet, vdek mir, ati që para se me vdek, me aknu talkeni, jo filan, i biri filonës, po me i thonë, thuj, la ilaha illallah, kja sunet. E as joviq, disa që ishtonë, ti me përmen vetë. E as prej sunet, me ledzu jasin. E as prej sunet, hapme me bota. Po aj, i duhet një fja. Do të vejnë ndesët e arshme, cilët janë veprat, që na shpëtojnë nga këtët me. Qka na kam su, pejgamberi Allah, që na me bota, që Allah me i najlecu këtë rast edhe këtë qast. Për këtë arsir, me i thonë, thuj, la ilaha illallah. Pika e kuptu, kush ka mësu kështu, transmeton Imam Muslimi nga Uthman ibn Affani, ka thonë për nga meri Allah, laqinu mautakum, la ilaha illallah. Pra talkëni, kënonjeni dhdekurve t'juj, do me thonë, atire para se me vdek, se faktikish janë thuaj se të vdek, inne ke mejit, o inne unë mejitu. Allah azze o gjell, për nga meri Allah gjall, hecke, lëviste, folte, i tha, ja Muhammed, ti e i vdeku, dhe ato janë të vdek. Në aspektin se jetë e tira, andorën Allah, kushta mësoj si me vepru, për nga meri Allah, s'ka sen, qizde e kam su, për nga meri sallallahu sëm, e kishte vla prej qumshti Othman ibn Medhun. Ja lajmi se Othman ibn Medhunit as mu for, dhe në qastet e fundit jetë, hini për nga meri Allah, e shpaloj Othman ibn Medhunin, e puthin bal dhe i tha, thuj la ilaha illallah,
Allah. Thuj, la ilaha illallah. Veç ke argument, ka shumë argument. Pejgamberi Allah, shkoi te Ebu Talib i tha, o Axhajim, o Mijajem, thuj, la ilaha illallah. Unë do të mbroj para Allah që të thosh këtë fjallë. Shosnia keqë, do s'lartë e kishirë, ta umbin të njën dhe akiret. Ebu Gjehli, tha ja Ebu Talib, ma e vetë, ti kon një ma, ti ki kontribu për këtë kom shumë, patrioti ma, ti e i pari, që e ki ngrejtë flamurin, për mendore, s'ka, s'për menat, tha Ebu Talibi, po vdes në ven e Abdul Muttalib, tha për nga mërë Allah, thuj la ilaha illallah, kem e shpëtu, kam e fol për ti për Allah, tha po vdes në ven e ati, tha Allah do të bajnë dua për ti, deri sa mos në dalona, zbritja jetit Kurani Kerime, si ta kon për nga mërët Allah, e as musliman, klipin falje për ato që kanë dekë si o musliman. Shës një akeqë, ashtë bello e mo, Okve ibn Ebi i Muaj, ka vdekë si o musliman, e ka humbë ahiretin për çka kësho. Okve ibn Ebi i Muaj, e boni një ceremoni, e boni një dasëm, e ftoj dhe penga me në Allah, tha bujrën dasë, tha penga me në Allah, Kër shkoj thavë Allah, smuj me të ngram ushtimin tanë, deri sa të besoj se jam për nga meri Allah. Okve të një obej muajt, tha besoj dhe hinin islam. Dullaj, sa okve të një muajt, ka deviju aprish. Tha bo me atë për nga meri Allah, që e pagujnë pika mos, Okbet ibn Ebi Muajt, dull nëzër Obej ibn Khalef, trektari ma i madhë me biznismen, ta e s'ka fila, so që një të ngosht në të dit, po, tha kam një se e këndru fe, tha po erdhë një madhë të unë konak misafir, dhe mftoj tha ju përgjit, tha vëllah, tha për deri sa nuk e pështin ata, dhe nuk e ul ata, dhe nuk e ofendon, dhe nuk e aban, tha na kur më shvon, e i shkret, për shok, për shoshni dhe për qep, e veproj qkaj, kërkoj, Obej ibn Khalefi, dhe vdit si jo muslima, Allahu Azze o Gjell, për këtë rast dhe rastet të ngjajshme, ka zbrit ajetën Kurani Kerim, që thojnë ditën e gjikimit, mirë po s'ka këthim, ja lejtenit të khaltu me arrasuli se bila, a mjerit ton, sa i morë kishna qenë, pasi që Allahu ma pruzimin, e lash rrugën e Muhammedit, atë mu konë të kishna konë rrugën ati, atë mu konë filanin, me filanin, kur shoqni mos kishna pa, pa ata mirë po, ashtë vorë, për këtë arsije, qdo njani duhet mu pregadit, se këto e në realitete që i përjeton qdo kush, dhe ka mu taku qdo kush, përjetimi pa, belaje pa, thash dhimjet e vdekë, Bela e dit, përjetimi me laqës e vdekë, transmitot me një ngjarje, si Ibrahimi a.s. e ka pas një shpi ku ka boj badet, edhe kur ka dalë prej asaj shtëpis e ka mbyr. Mirë po Ibrahimi a.s. ka qenë njeri gjelos, ku këthet një ditë shpi, e shep një njeri, midis të borët shtëpis Ibrahimit a.s. Tha të filan, ti ka i, kusht të qeli dherë? Tha ma qeli dherë, zotnia i kësa i shpi. Tha unë e jam, tha ma qeli dherë,
ai qëli ashë ma zot një se ti. Qaj tha ma qëli? Tha ku shë ashë? Tha ashë Allah. Tha ti e me la që e vdek. Tha po. Tha ki mundësi më mu shëndru në atë fizionomi që jam merë shpirtat musliman. Tha kam qef me të po, qish jam merë shpirtat musliman. Qfar fizionomi ishko në atinve, por që jam borë shpinë. Shpirt, tha këthe e shpinë. E këthe Ibrahim i shpinë, edhe me laqa e vdekjes, dikosh i thot Azrail. Ska Azrail. Ska riva jetë të vërtet, se e ka emnin Azrail, po emnin e ka me laqe e vdek. Tha u shëndru, tha këthe u kiton, koro këthe i kiton, Ibrahimi a.s. tha e pash një gjallosh i buk, me teshat mira dhe i parfimos me parfim që nuhuna e Ibrahimit a.s. s'ka nuhat e erë matmi. Tha ndë jo oj me laq e vdekt, a i cili beson e adhuron Allah, lodhët disa vite për Allah, mos me pash për blim kur gjohë, veç ti e me të po, kur t'ja merë shpirtin mjafton dhe meriton më lu. Tha po a ka mundësi, me të po që ishja merë shpirtat, njerëzve të këshi. Tha ja Ibrahim, s'mun është me përjetu. Tha do t'a forcoj zemrën, kam që me të po. Tha këthe e shpinë. E këthe e shpinën, Ibrahimi a.s. Tha këtheu kiton ja Ibrahim, kore pa Ibrahimi a.s. miratëfi. Pasaj ungrit dhe tregoj tha e posh, një krijes shumë të friq, flok, zhak për tok, e nxion, fizionomi e trishtushme, prej gojt dhe prej hunve, dil ke zjarë. Thas mujt Ibrahimi a.s. me përjetu i ratëfit. Pasta i tha me loqët, thaj me loqët. Mokon që zullum qatë, mokon që ato që se adhurojnë Allah, dhe se njofin Allah në azza wa gjellë, nuk do të kemë dënim qëtër, vetëm këta do t'i mjafton të atyrë. Pa këtë arsije, pa këtë arsije, kanë pas frikë të qasë, farë tonë, se me laqa, qëfar fizionomi e kam i da? Kanë arë me lekt, me përgëzu, apo kanë me arë me lekt, me qërtu dhe me përgëzu me zjarë? Gjithashtu, transmito, se njeri u parëse me vdek, jo që e shef, vetëm me laqen e vdek, po i shef, dhe di me lekt që e kanë shoqëru të njëtë. Dhe i shef, di me lek që e kanë shoqëru të njët. Edhe këta di me lek i thonë. Nëse a musliman o filan, të lumë ti, se sa me gjliset mira në kiqu, të lumë, sa fjallë bukra në kibotin dë gjorë, të lumë, sa veprat mira në ke mundëzu, që ne me i ndëgju dhe me i shkru. Tha nëse ashtë i këtë, tha mjeri ti, kur Allah u hajnë më zdaf, në ki lot me gjlise që e kirdu Allah, kas në ki qu, qdo vend, të rëzik shumë dhe të keq në ki qu, sa fjallë të këshia, në i këmë dëgju, sa vepra të liga, i ke vepru, kur Allah u hajë më zdaf. Ata në transmito, tha njeri u pasi që ti mirë të shpirt, vët me la, i thonë një me lek, e i në lisa nuk e lë fesie, ma e sketek. Ko e ke gjuën e gjatë, që ki folë shumë, qka ta që po hefë, e i në sotë nuk e shëgji, ma e khasek. Ko e ki zonin e bukër, që një katon, një qitet e ki shqetsu, që
Ska është me ti që të është kohet? E i në rihu ke ladhir, ma e në të nëk. Ko e ke parfimët e lojlojshme që ju parfimë mos? Tash, për duhet namim, mshil hum, sa e rakje që ke. E i në harakatuk, ma e sketek, sa qallëm frellët në korë s'ki dalë. Ka puna të është po levit, ejnë emualu kelë këthira ma efkarak. Ko e ke pasunin tonët më, sa fukara dhe patesha kimbet. Elwejlu lek, in kun të asjen, a mjeriti, nëse ke qenë më kata. Wal busha lek, in kun të tajen, Përgëzojnë pra, nëse ke qenë mirë njës. Tha, dhe këta shlojnë me latë, këta shlojnë në vanë, me latë që t'i dhojnë. Ja, Abdullah, ente të rëkët e dunja, emi dunja të rëkët, a ti e lave dunjor, apo dunjoja të lati, ente gjënat e dunja, Emi dunja gjemak, a ti e të bove dunjo, apo tash dunjoja ti e po të bove. Pra ta, bërë din e sukki, shkojnë vizit të burhanu din el ebnesi. Hini të anë, e pa një tabut, apo arkivor që ka pithojnë gjuhën moderne, se tabut ti trishtu shumë. Po arkivor, që mos me koptu qka është, mos me ta kujtu vdekë dhe mu konë pak më tolerant. Sopki, tha e gjetën dhomën të atin që është një tabut, tha i thash Burhanu Dinit, a di qka po thot, tha qka po thot, tha po thot, undhur i leje bi aklik, shi qëm me men mirë, shi qëm me vëmendje, Ena l'muaddu li hamlik Muadit zem kanë maru Une Nuk jam sofer E iftarit ta Une Kanë maru ti e me dbar Ena seriru l'menaja Kem sara Mithli bi mithlik Ka thon une jam shtrati I kufomave I dekurve Sa kam bajt njërë si ti Plët Pa e sa Për këtë arsijë Kja për jetim I dit Që i ka thonë gjithashtu Pejga me një Allah Me një hadith që e transmiton Imam Muslim Shejtanit Ash i kujdesëm Që gjdo me gjlis me prezentu Tha deri sa Kutullet me ngrohë Tha vjen edhe i ullët në zohë. Hajde inshallah, i ki men që tërka dhe stu e bismillah. Edhe ki ban bismillah e këput krej që i dojnë. Mirë po qka me projë, a e le me kafsh? Jo, a i se le. Po të ndonë që një kafshat të e ngronë me tronë të okë. Nëse e lem që ata që të karonë të okë, u shqimi shëjtonë. Ta për nga meri Allah, mos jalini edhe ata, qish për ngro? Pi fri, tha jo, ashe ndalush, me i fri ushtimit, apo pyrit, dhe mjekët e kanë vërtetu, se bakterjet nësh me binta, me gjitha ta, ta pastro e shkune, dhe aj, mos jalesh i to, tha dhe kur ta përfundojsh ushtimit, tha lepin gjish, qish mo me lepin, tha dhe burë, Ta shvje, si vje, kam ledzu punim, shkencëvër. Jekësinja shumë ka përparu. A didhi për nga merit Allah para 1400 vjetë. Ka dhonë një piki, ta shmje kësia ka vërtetu. Se në moje të gishtë, koti lëpin, ka antibiotik i mitë këtë bakterje, para se mu shpërndo ushtimin të ro. Garonë, Ro, dashni Allahut azza wa jall. Këtë hadith, të e përmë.